Okay, Zotja Radinaj, nëse vazhdimisht bie opcioni i njohjes së Kosovës nga Serbia, a mund të ketë një opcion tjetër, siç mund të jetë një shtet i vetëm shqiptar? Pra, një bashkim i Kosovës me Shqipërinë. A e shihni si opcion? Për me ndodhe i opcion, duhet me kalu në për këtatë parën. Shpari i Kosova duhet më njoftë, edhe nga Serbia. Edhe nga Serbia? Po, ose duhet me qenë antare o KB-sh, antare e NATO-s, e pashtaj është vullneti këtyre dy vendeve, në bashkë vullnet mund të kjojnë do një unijana, ose do një mardhanjet posashme. Po, fërderi shas përmbyllet Kosova, Shqipëria shmundet me u bashku me diskat pa përmbyllet. Ta zonë. Nuk funksionon ashtu, se je në konflikt, nëse ti bashkohesh me një qështje të kontestume. Nuk ndodhë ashtu. Nuk ndodhë? Merët i një teritori dikuj, po ke probleme pasaj. Do të më përmbyll procesi i shtetësisë Kosovës, i plot, antare KB-sh, antare NATO-sh, e dhe ta nëmë pasaj edhe më gjithë format e ndoni bashkëpunimi caktum, unioni, ose askush së shkëndër, besojnë atë kohë. Po nëse flasim tani, është pengesh për me arritë atje. Po nëse Kosova edhe Shqipëria janë antare të KB-sh, antare të NATO-sh, edhe më vullnetin e tyre të lirë dhe që jojnë me kryuë mardhanjet caktume, nuk besoj se do të pengoheshin nga askush. Po jo një Kosovë që është qështje kontestuar. Pa shmundet një vend që s'ka përmbyllë shtetësineve të blanin ndërkëmtarë, edhe që nuk është pa kontestë ndërkëmtare, një gjukata në ka një vdejlëm për shpatën Palestinë, po nuk i këmë rëpë një qështë e apëra, po dy vendet që s'ka në ashtë një pengesh ndërkëmtare, nëse vlesojnë me bashkëpunu, nuk i pengojnë. Pra i kemi rrugët e ndara, duhet të bashkëpunojnë veç e veç? Jo, mirë që s'pu merë një veç me qëllim, unë ju thashtë ndryshe, unë ju thashtë se për me mëri me qenë bashkë, duhet me rëktu veç dhe në ditën e bashkimit, po si të plotë. Jo, njëri i plotë e tjetëri i pjesë. Se nuk bashkohet një plotë me një që sështë i plotë. Nuk funksionon ashtu. Se krijohen prapë kontestet të luftrave, të pasigurisë, mes palve që kundërshojnë. Për shumë, zdo palë që ta kundërshtën të një bashkim Kosovë-Shqipëri, Kosova nuk është e përmbyllë, ata do ta kishin një hapsirë për vefrim. Nëse Kosova i ka mbyllë këtë qështjet e eksistencës vetë, është antare o KB-s, antare NATO-s, edhe me vullnetin e vetë lirë, do në shkryu mardhani, ma tafërta me Shqipërinë, ose kushet i qëfare, unë nuk për i parelajme qëfare, se edhe nuk i di, do të vendosin qytetarët edhe vendimarësit atëherë, për nuk pengon kush, pra nuk i pengon kush, dy vendet NATO-s, antare të KB-s, për qëfar do mardhanjen me shvete, për nuk lejojnë mardhanjen me shë një antarit NATO-s, e një që sështë enda antari o KB-s dhe këto e këto, nuk lejojnë bashkima, unionat, dhe iska tjetër, do tjetë problem. Ju do të adonit binte sa më shpejt ajo ditë? Unë du sa më shpejt me përmbyll pjesën e parë, që është Kosova me qene plot, për atë dytën kishim folat herë. Me sigur i vjena ja, ka ma anaj ditë, po nuk besoj që diskutimi për këte është në lidhmejës. Ndryshë e thënë, folklori për bashkimin kombëtarë nuk është ndimesh. Po kryja e punve, shpish që na i hekin pengeshat, na i lojnë duhet e lira, me bo mardhanet lira me zhvete, po ajo ndimon. Edhe nëse vjena jo ditë, edhe unë du të kisha votu pra. Pra nëse jem dy venet lira, pa obligime, nuk i pengoj, mas kuj tjetër, ne vetëm është qështje jona si dojmë mu me funksionu, atë edhe unë kisha votu pra. Okej. Pro do votoja dhe unë, po të kisha mundësi, po nuk e kam, si që keni ju. Si dhjetë, kur gjene e ditë, mund të keni. Mbase.